Președinte, mi se ne canalitem unim lehen. Bien bor, si mai gor, po bien si, si cha si. A președinte, po bien bor, na jenam prel, sot është i 6 prel, edhe e këqyën i njerëz. Po bien bor, edhe këto po doket si me kanë luft në Ukrajin, po jo, janë të ndërtue, ma nisa. Edhe është shumë kohë aftoft. Ok, pja nisi këti vlogu, video vlog. Me ja uru mas pare gjithve besimtarve musliman Ramazanin, muajin e shejtë të Ramazanit. Inshallah ja u pranon Allahu edhe inshallah keni sa më të lehtë agjerimin. Sot kom vendos me bani video ku ja u tregoj kurt e bëj renovimin e balkonit. Ne kena një balkon shumë të vogël, po tu me ndu që po shkojna drejt pranverës, verës, nope. Të na po bjen borë. Që po të dhe maherën video të na është duke ra borë. Ftofto është do ditë na morë nxet, ta shë anisi apet ftofti, kështu që me nimi kemë ndrejt balkonin, po shqyqyr na kena balkonin me gjoma edhe i bjen që nuk na hem bora fort ose shi ose na nuk hem mrena kështu të fort me log balkonin ato këtu na i pik, po ju kështu të me bo qëll balkonin që ato të mire kena, për ndryshe s'kisha mujt as me renovu dhe për deri sa ish bo kështu për një me ver kështu që thasht ju marrë me veti nashta kini ju dëshirë me po e, si organizojone balkonin, i kam porosit dosene për balkon në shenjë, po nuk më kanë ardhë halo, po ju tregoj pak a shumë se qitash që kom edhe qysh që kum bëhe deri qitash. Kum ly karikat, po kum haru me filmue, po ju tregoj qëfar spray kum marrë edhe si më kanë marrë. Kështu që shpresoj që ju pëlqen video, mu më dok një ide interesante, edhe tani e bëj part 2, ose partin e 2, part 2 atë shumë e thonë, kur të jëmë vinë krejtë senet për i shenë. Edhe po, tash po dole me njëherë në balkan, me po qysh e kom drejt dhe që tash, ku mi qi do sene edhe qysh të. Edhe, isha dhe pju pëlqen look ku jam, ju mënu me bëdi qka, po po mduket, une nuk jam profesioniste e make-upit, po po mduket i kom bëha syt si me me kaon kuq për di qkavit, po mirë po duket, mirë. Mu pe i larti po duket bukur. Kështu që, let's go! Edhe po e kom të bëdhe, e kom drue dhe banisën, po ju të tregoj që tash, e kom drue pjesën e ka ushit, po nuk ju tregaj, du me bën një home tour, house tour, që këni lypë shumë ati me bë, po s'ku mujt me bë përshka këse bani se na nuk i kena renovue shumë gjana ka për mubli, po kur të nkrej krejt, ja u tregaj, ose e bëj edhe një part ku e kam qita qështot, ose tani edhe qysh e ndrejqi. Tek qyrim, kam do ideja, po njëherë po fullim për qëtë dinjë e balkonit. Ok, këtu të është balkoni, si që thash, na e balkonin e kina për jashtë në gjoma, edhe është kështot, edhe kjo është balkoni jonë, që shu thash gjomat, qelën, këtu e kena më qelë pak me lepak që mos me hy uje kur bjen shi, për ndryshe e kapin këto edhe qëto edhe qelët edhe këto tjera të mënën më shtu mu qelë edhe qështo qështë pëshini excuse qëto papuqe. Ok, qëta është dëmi ju të regu diqka për qëto karrige. Këtu zakonisht të e di e ploj në, nuk e di edhe ashtë të tjera, po zakonisht të e di e ploj në një kontinjer. Ok, që shkështu kanë zu, zakonisht të e di e ploj një kontinjer, kontinjer të madhë, që ploj në shamëll thot, që kine me gju për ka mobilët, për ka elektronika, për sësenësh, edhe është mëni me gju që atët, se për ndryshe nuk ka venë këtu të ku mërët me gju e në i krevet, anë i diqka, edhe ja u mundësën pronart e këtyre banese me gju bërlogën ose bërlogë që përfithojna me gju sene që nuk ju vinë ma qatët.
Edhe një dit dele do një priashtë edhe ishe do karike, qito kariket. Ta që aqes një foto që shto që shunduk, këto kariket para se mi marë. Edhe thash e doni thash, ua, thash, ku shkoj ai me gjuhë, se patu me gjuhë në dosanë, shkoj ai me gjuhë edhe për mishet foto që, për maset më foto në kontinirën edhe pishone që tu karike. Edhe thash e doni thash, ua, thash ato karike për më pëlqejnë edhe merri. Edhe doni që dhe shumë se mi marë karike, shamë njerës ti kanë qumë me gjuhë, po që shtoj, borlogu i dikujna është thesari dikujna, kështë që unë i kom këqyrë foto video shumë TikTok që bajnë DIY, do më thonë do it yourself, që shamull e merti një karike ose një krevet nëse diqka shumë vjetër edhe ti e formon e bën tonën, po e bën të rej, do më thonë. Edhe i kom pa që po bajnë shumë që shtu të përmobile dë balkonit, edhe thash wow, thash muj me bë diqka me qato. Edhe po i mora, gabimin që kom bo, faktikisht e do një anisit gabimin, tani spota që me bëhu duke me përfundu e dhone. Karikët kër i kena lu, u duft mas pari mi me bo me letër grith se me hiq një herë në gjyre në lokun e këtushit, po e doni, unë më ka në flejtë dhe doni kishë bo një në pikarikëve dhe nuk e ka bo. Kështu që po, edhe po që shta shem të regoj ma mirë që shë tek, po ka marë mirë, do me thonë, u duft mas pari me gry, po nëse kena gry, veq i kena më shonë me sprej edhe sprejnë. Spray nuk është asë për mobile, spray është për fillën e të kjerët. E do një ka bli për fillën, nuk e di për qka ka bli, po unë e këmë përdojrë që to. Kjo është faktikisht për fillën që shpeshehne, nuk është për dru, po ka bo mirë, edhe i këmë hargju dy që sëshne. Se më ka duke mja bo, mja ly edhe kom të karikës. Kështu që historija që ty një më ke qështon, edhe da shme të regoj se qësh i këmë ly. A ju ndalë mirë, edhe ju ndalë perfekt, mu përmë veti nuk i kësha ndru ma para, i kësha ba apet që shtut mi bli, mi marrë dvjetra edhe mi ndjërës mi ba qëshki qepti, se me shku mi bli një karike zdiso krun, zdiso pare, kushton shamu kariket e balkonit edhe tjashti kushton shumë këto. Një set i karikave këto mësu e di, kushton, nëse jenë dvjetra kushton dikun 45 euro, tërsa të reja shkon dhe i në 78 euro. Kështu që me ndimi mirë me bëhe DIY, pse jo. Tregojnë e paka shumë, është të qëto pak maknejt, kjo është ku përdojnë e do një cikoha, është ta që tregoj krejt. Qështot? Mëni me po paka shumë se e kam zhyt ato, e kam zhyt këto, vizhë me gjithi qka e me ble. Mëni me po kariken, që i kam ejt pak si sheja, kur e kum ly, po, kur të është pëjlarë këti, nuk jetuhet, edhe ja kumë lykomt. Unë njerë kumë pasë që mja lykomt gold, nashtë adhe ja bëjmë avonë, po njëherë për njerë qështot. Edhe kumë lykrejt, këtu për mas nuk onë nevoj, e që ke u konë gjyra, që shë patë edhe foto. Okej, qështot e kumë ba, për i lartë ti nuk jetuhet heq, është shumë e mirë, edhe kjo njejt. Edhe kjo njejt, e shini këtu që ka marë shejat. Po, nuk po hetohet, nuk po hetohet as pak. U mënu me bo sama, diqka sama mirë, normal edhe pak ma shumë i lypo, mirë përdo këtë shumë. Qëto e kena pas moti edhe ka nejtë shumë verës këto dhe ka shlu djeli, për atë shkak mu më dohet me bli pirde ose roleta qëto, se në zakonisht në rrug djeli shumë verës, se jena koti matë në altin edhe djeli gjithmonë e rukë tut edhe na i prish sajlet që kjo shemull. Po këtu këm shti puma për shkak se s'po kina vena tjeshtë të rëbani, sa nuk është shumë e mollë, që shtash. Edhe këm shti këtu mrena krejt, që kur nga vinë një qka veq i marrëm. Kësaj du të mja qitë një diqka që me mlu, mësë më duke që shtu, na shta dhe i blej kësëshne, na i cupë me mlu, ose ja qëtë vesh një që shtë diqka me mlu qëtë të mësë mu hetu fort. Kjo tavolina e kumë bli 15 euro që të do të voglën, ta e kumë pasi dhurat. Kjo e ka përdore do një dejti vjen shpëzore, asë ja kumë përësit një shpëzore. Tavolina shumë e bukur, apëshë pluhën më shumë, veç tash e ndrejqën bashk. Këtu e më ponta, ose për ndryshe nësoj di këthejhen shishet. Do të mja bo një ven këty në vgjëtsysh se nuk me i la qëtut, pas e veç për ndrejt që balkonin. Ajo, vazhën e atët është për Kosovë e kina marë,
U ka një lule shumë shumë e bukur që ma ka e birra jem, po djali nuk kalon asti një lule në shpehet. Këtë lule që i kam pas i kam prish, edhe mu ka duft me qitë qitu, po dhe jo nuk ja kum hitë se përshka se du me mjell dhe lule tjera edhe përdu me përdur shita dhe dhe tjetër, isha dhe funksionan. Që atë të pi, du me marr me shtre qitu, që kjo është të pia faktikisht e djali dhe që kum qitë të në balkon mu aerosa dhe u me të shtu të usil të rrëndaj hrëndaj. Që atë të jenë ulcet, që e këto, të pijat e BMW-s, kinrit edhe kështu që e këtu nuk kanë menej që atë. Këtu ka me pas trupa, që tu kanë më gjusht, tu ka me mil do lule, që e më vynë, edhe që shtë ashtë që kjo është balkoni, edhe ju të regoj që tash ka daldole, që shpendri që, okej, okay, shkojmë. Qito, po përbishin pak dë vogla, po së gajle, kështu që qita shumë të regjës që shumë bjenë. Okej, okay, une e kryva balkonin, nuk është i kryn krejt, kështu që për që ata thash kina me pas edhe pjesën e dytë, për shkak se kam e mordë dhe sene për ishe i në qyrtash, edhe kom e ndryshe edhe pak ma shumë, ma me zbukuru, ma mirë, edhe do të me shku e derin dugoj me bli do që është mja hiq në gjyren, se shumë do vena i kom prej kur i kom ly, këto i kom prej do vena, edhe po du me fshi, me mja hiq, që mos më duka që keq, që shpë duket ka herë, edhe një par pyrë dhe normal që kështu që këto sene tjera i bëjmë pjesën e dytë, kjo veç ka pjesa e parë, shpresoj që pju pëlqen dhe i qitash, edhe normal ju të regaj kur të kry krej, edhe nëse është dita ma e mirë në ditë se është të robor nuk po ka hjeshi edhe me këqyrë. Në është ta për ju e ko që, kini qef me këqyrë borën kur të bjenë, po une jam njeri i verës, kështu që kom që vilë. Kështu që pju të regaj, edhe qërë në kalëzëm një koment që është pju do, këta pju do këtë mirë, a këmë bë mirë, që amë ndryshu, a më janë ndryshu kohje, nuk mu për më pëlqenë qështu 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 qështash, po nëse më pëlqenë tjetra onë, e ndroj qështu në do, këtë se ka dhe që zhona me gjithë dhe thomë, që kjo onës për më pëlqenë të bëjnë tjetra onë, kështu që qështash për qështash për më do këtë mirë, qa po menoni ju, shkru një koment, të di edhe unë me një mirë ju. Që, që shu thash, që tut, edhe po dalëm, që shu e konë drejqë. Okej. A pju pëlqen, që shu e konë bo? Mu po më duket shumë mirë. Këto më nëshmi ahiqë edhe nëse dënë, po ma mirë shme pas diqka, që do më stash që shkua pak me eftoft. Me pas diqka për shtetën, të dire e këmë shilë. Të pinë e qita që shtot, po kom e vlinit e pinë matë modhe, që me mbulu që ata që e kom zhgjurom. Një qire që të përra këshëm, ku disa, kjo shumë është e bute mirë, edhe një tjetër qëtot. Tani i ku marë dy kultuka që i kam pas, ja kom qitë këtë qibën e tjetër, edhe këto për mu mlu nësë është najdit pak ma ftoft. Një jastak që të shumë i bukur, që kjo për më pëlqen shumë, me ora. Tu jam i ka e birra jam. Që tut. Tu ku me mrirë një lule. Tu e kemi një dritë, që ku me shti një dritë atët, edhe tani bën dritë natën. Edhe atët është e njëta, edhe këtu du me qitë një qiri mrana, edhe bën dritë natën. Tani që shikon përësit ato senet vinë, do senet që ku mi në gjitë këto në këtë plakën, në që amë thonë këtu këtë drunë këtu. Edhe që shtot, që apjo do këtë, a mirë, a bukur e këmë dreqë, edhe për jetë të normal që atë të këmë në gjitë, po që tash për shtash për më pëlqenë shumë, që shpo do këtë, edhe po. Okej, unë ula që të pak,
për këqyri ka ndërtuim ta edhe po knoshna, shumë po pëlqen veni, qëtë të shumë mirë kë ka me ullë, me shkru pak në laptop, qëtë të diqka. Shumë i mirë, shumë komfort, mu po pëlqen shumë, shpesoj që pjo pëlqen edhe juve, edhe mendës po presmja që një foto e donit edhe mamit me këqyqysh a pjo pëlqen atyne. Edhe veç do është një faleminderu shumë, që mas pare i po mi qëni videot edhe jeni qaq doshtun edhe qaq të mirë. Vesh mi u faleminderu që po rrini edhe kur s'po qes video, që jeni aktiv kur qes video. Edhe gjithë qysh shkrumni një komente posht, të regomni se a pju pëlqen, që shë kam ba edhe nëse kine na ide ju tjetër. Që është ashtë këmë kam pjesa e dytë, se kjo nuk është e përfundune, po është paka shumë qka unë e këmë pasë shpje dhe me që ato Gjona e këmë drejqë pak balkonin. Edhe po, kjo kjo video e përsot, inshallah ju ka pëlqy, edhe ju faleminderit shumë, shihemi në video në tjetër, si gjithmonë, nëse unë harroj më thonë, ju gjithmonë ishkon mirë, më shpërnda video të mija, që me po tje njerëz, me kanë ma shumë njerëz në kitë në kanalin tem. Po, kështu që share videot, like, shkrum një komment, na i gjatë bukur, na i mendim t'juvin, subscribe kanalin, edhe follow në Instagram, tu e kini Instagramin tem, edhe ju falim dhe shumë, një mpuq shumë të madhe për juve, edhe